me shkurtër për të fituar një trofesh Kupa e Shqipërisë. Si për Partizanin, ashtu edhe për Flamë Montarin, ju përshëndes miq në këtë transmetim të drejtë për tendë nga Selmas Termasi për këtë ndeshje të kthimit. Valla, skuadra e Partizanit dhe Flamë Montarit 1-0 përfundon në Vlorë. Sot do të mësojmë cilat do të vazhdojmë tej në Kupën e Shqipërisë në ditën e të dashuruar 2-3-1 në tribunë. Ka nisur. Lidhja vjen në shtu dytë, si tipe me kokë, është në rjetë, si tipe! 0-1 Flamë Montarit! Gol me të vërtet jashtë zakoni shumë i rëndësishëm për Lansinet, si dibe. Bukur televizim, mjaftë e bukur Hasanit. Tjetër driblim i tij, treti është. Godet me të majtën, qendrore është Nurkovic. Seni Goditja. Beza ti Tomi por nuk është në zonën e prokrit. E brot Ibrahimin, të top gjatë, kërkim të prokrit. E ka gjetur atë me kokë e kthen ai për Trashin, Trashi. Rëzohet. Asi nuk ka. Bardi. Mara, Mërdja, Hasani. Krosimi vjen, topi është të në duarte. Nurkovic. Arritë të kthe, edhe pse se nuk është me komën e ti të majtë. Bo, kërë kjo ide, e, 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 Ibrahimi, pasimi në të majtë. Kutit e potente dhe është në rjetë. është në rjetë, parazit një me një, këtë gërë kërkodë, këtë gërë kjeti skodë e Partizanit. Super e majtë në rrezë Trashit. Sa po treneri i ndroj pozicionin, që e Trashin në vëndë Bardit, direkt u konkretizua, gjyëja është e perfekte, për dhe topi dhe pasimi është e perfekt. Shpet kjo dalje, Nedeljković, Nedeljković e majta! Ka pritu pa problem, po fjeri Alban Hoxha, por dalje shumë e rrezikshme. Kosejnin, këtët fort, gjithur me shtyllën, tjetë e këtësënim, dy radhazin në një minut, Bushiç. Bushiç, hu! I mrekullueshëm kombinimi. Luajtë gjithashtu për pak nuk shkojnë kontrat. Dhe sa zgjasi Prokri ka rikuperuar të top. Vetë të Gavanti. Hu! Super e djathtë Gerard Prokri. Me shumë ndërit, arriti të amari topin bicet pas pasimit me kokë. Vetë fortas, në duar e ka Nurkovic, por kishte një prerë vërtet me të majtën. Po fiton besim Partizanit sokon. Këtë gjithë, potente, dhe është në rjetë, është dalë në rjetë, kjo e majtë, e fort nuk shumë nuk ishë për ja që, topi në shkiti, shkoj në rjetë Hasani, 2-1, e mundur është, minuta ka, është momenti, shpresa rritet, momenti normal, se të edhe për 11 minuta më shënohet goli fitores, në do shtak shumë duhet programohen dhe që në fillim. Fort këtë topë, super, super Nurkovic, Super Nurkovic, e shpëtoj a Itali. Besoj po, e shleu shumë ma dje. Me këtë super pritje. Fiton, për nuk gëzon Partizani. Mundet për gëzon Flamë Montari. Me dërtet, një kualifikim me shumë vuajtje. Një deshe emocionante. E zhvillua këtu në Selmas Termasi. 2-1.